Jeta ka kuptim kur njeriu është i kënaqur me të, kur i sheh frytet e saj, kur sheh se mundi nuk ka shkuar huq dhe në fund, duke mbetur idealist i përhershëm si Selatin Novosela, nuk ka çka të kërkoj njeriu nga jeta. Është shkruar Ahmet Qeriqi. Adem Demaçi për Novoselën thotë se shumë i ri ka filluar të hyj llogave. Nuk ka ndenjur rahat kur. 80 vjet jetë, 60 vjet vepër. Jeta publicistit në fjalë është një ndërthurje e përhershme me fatin e Kosovës dhe me hjekat e një grupi ndërtimtarësh që ranë në burg për idetë e pafshehura për liri e pavarësi, e ku farkëtuan intelektin për t'u dhënë edhe më forcë po atyre ideve për të cilat okupatori kishte mbyllur prapagrileve. Nga një aspekt, 80 vjet nuk është shumë. Por nga një aspekt është më shumë se një shekull, më shumë se një jetë e zakonshme. Prandaj 80 vjet jetë me një shëndet relativisht mirë, me një angazhim të vogël, shumë të vogël, krahasim me miqtë e mi, me shokët e mi, bashkëpunëtarët e mi, edhe me familjarët e mi. Po si do që ti e 60 vjet, unë jem një pillapit, ata thonë pa asnjë dakik me u ndalë. Prandaj kujtoj që një jetë e mbushur me aktivitete, deri sot do të një vetën mirë. Unë kom shumë kujtimet në 4 vëllime, nga koha në kohë. Dhe një për recenzent e general Kudusulama, një burr shumë i veçantë, edhe si ushtarak, edhe si njëri, i kishë numërua, thotë, janë 1425 faqe dhe 550 faqe, faksimile, dokumente, materiale të ndryshme. Edhe nuk u mujtë të them përsërin ato 4 vëllime. Prandaj, e thon pa të keq, po thosha në mënyrë telegrafike, unë për herë të parë në burgos si normalist. Vitin 1964, në organizatën të kishte formue Adem Demaçi, Fazli Grajçevci, Ramadan Shawla atjerë. Jem denu si mitur. Në të vëlla jem Sabriu për qepe 100 flamujve, është denu 90 burg me Adem Demaçin. Herën e dytë, tash si student, dhe bashkë me shokët të mi që isha të kohës, mesin e tyne është edhe Osman Dëmoshi që kom kurtu librin e fundit, isha në organizime e demonstrata, tash si student, në gjenerat ishte edhe Ibrahim Rugova, Sabri Hamiti, Agim Vincat e tjerë, pa në shkum burgja të vazhdo fakultetet, atërë dënova 5 gjetë burgu. Pas dalit nga burgu, pas një kohë shumë shkurt, në nërkohë doli, edhe Adem Demaçi nga burgu i dytë, vitin 1975, tash ishte gjykimi i tretë, kur në dënova veç 7 vjetë, kurse Adem Demaçi 15, Recep Mala 9 vjetë, Skënder Kastrati 12 vjetë, u dënuam 19 vjeta. Faktikisht, ky nuk ishte proces politik ndaj anëgjve, ndaj kundërshtarëve, ndaj që kishin bërë diçka, por ndaj anëgjve të cilët mund bënin, ose jenë të predisponuar të bëjnë. Dhe të gjithë ishin veprimtar të viteve të kaluara, të gjithë burgosët politik dhe procesi politik është më i tmerrshëm, pa krahasueshëm nga proceset e montuara të zakonshme. Ky është proces i montuar politik dhe më ta përsëri 7 vjet. Mas lirimit, vitin 1980, demonstratat që shënuan historinë, tash nuk isha në organizim, por isha dhe më thonë pjesëmarrës aktiv. U majta disa muaj në izolim, ishte një kohë. Ma demonstrata nda kanë izolu dikon mbi 300 vetë. Dhe kjo ishte dhe më thonë burgu i 4, që gjithë se të komajt plus minus rreth 90 e gjysë. Po do të misha bashkë, shumë bashkë, edhe familjes time, të cilët më kanë qenë bashkë me, edhe në organizime. Sabriu thash herën e parë, edhe në të edhe një herë, vllajim si student Bedriu,
dhe në atë edhe vitin 1968 si student, e në izolimet e 89-ës kur mor pavarësia e Republikës Kosovës, u mor në izolim, për të mbyt në Skopje dhe në Vrajë, ku që unë mbi 250 intelektual kohët. Për që një lloj përmbyllje, tash ishte edhe nipi im, i liri, edhe i denon. Dhe familja në ka pasur 9 burgoshe, po këto burgoshet ka nasër të një pune, një veprime që është shumë gjatë për të folë për to. E po, sa formua se pas kështë qenë koha në burg për të dhe shokët, në Vosella dhe të tjerët, në burg kryen shkollën më të mirë, dhe nga aty dolën më të ditur e përgatitur për atë që do të vinte. Nga këtë distancë, në rrethanat Kosovës lirë, janë disa gjëra të cilat është vështirë të thuhen, vështirë të shpjegohen, vështirë të analizohen, po posaçërisht nga gjenerata e sot në vështirë të kuptohen, s'mund të kuptohen. Në peshokëve të mirë, Basri Musmorati, për të tregon nipëve mesave një ditë, që është këna shru parola natën, e kishën problem se duhet shrueshin në përter. Një për nipëve ti, tha gjështë, pëse si keni shku ditën? E shef, se imaginon pëse natën. Prandaj, kjo aktiviteti që bëhej, në formë të organizuar, në parti, në organizatë, në demonstrata, ishte burgu si pasoj. Po, ne kemi një vedes rreth 22.000 burgosur. Shoqat, ka ma shumë. Disa kanë vdek, disa vi kanë zhduk dokumentet, disa janë vdek gjatë luftës punit. Prandaj numrin e saktë nuk e di, por janë shumë. Unë flas me sigurinë më të madhe. Unë nuk kam marrë burg pak, krahasim me shokët e mi. Po kam qenë shumë burgje. Në Prishtinë, në Mitrovic, në Prizren, në Gjilan, në Nish, Požarevsk edhe në burgun qendror të Beogradit. Unë kam pas shumë burgosur. Gjithë po flas për burgot politik. E kam thënë ndonjëherë tjetër. Por shumë çka kisha dashur të mos jem pjesë e kësaj shtrese, kësaj vlere kombëtare. Kisha folë dhe më lirë. Jo për të lavdu, po kisha folë dhe më lirë. Burgjet shumicën dërmuese të rasteve nuk janë marrë si dëshkim, janë marrë si dënim, janë marrë si mundësi për të lexu, për të studiu, për të kalit moralisht, intelektualisht, historikisht edhe shpirtërisht. Burgjet e Jugosllavisë, që kanë qenë diku mbi 60, 80% numrit të gjithë burgosë politika që është shqiptare. Në ato burgje është shkruar, në ato burgje është lexuar permanent, në ato burgje janë analizuar proceset politike, në ato burgje është kompozuar. Domethënë, burgjet nuk kanë qenë vende shkrimor, dhe e përmendet jo Adem Demaçit i pashmangshëm. Në një pyetje për një gazetar, një kolegu të juaj, para shumë vitesh, thotë, bata Adem 28 vjeç, shumë, a ke bën ndonjë tentim me ikë nga burgu ndonjëherë? I përgjigjet asisoje, sikur që ka pas i veç ati, edhe kur kujt tjetër. Thotë, pasha batën, unë për ato 28 vjeç jam kon vend punës. Nuk dele besueshme. Po mos të kesh thënë Adem Demaçi nuk dele besueshme. Po nuk është mrekullia kjo. E dyta, kur e bën pyetjen. E çish njëri ik për vendit punës. E shoh. Ky është Adem Demaçi. E ti je sigurt. E ti je sigurt. Shumica të burgosëve kanë qenë të tillë. Prandaj e ka thonë dikush me të drejtë. Burgjet e Jugosllavisë kanë qenë të shndruar në finanishtet të adhetarëve. Ne të cilë jënë pregatit, biseda kryesore, përveç familjes, është e pashmangshme. Në mes të tyne, edhe unë kom qenë një fejum herën e parë, që student. Nuk se e me mirë në ka prit 4 vjetë. Me kënaqësi normale, me dalë, me gjetë prindën gjallë, me martu me nusën që prete, me vazhdu studime që i këshna metë në gjytë. Bisedat kryesore, me gjithë të ne kemi, çka të bëjmë?
si të bëjmë, si të vazhdojmë këtë ju. Deri pa imagjinueshme, shef. Unë jam I bindë që shumë shqyqut nuk do ta besojnë këtë. Këtë e bojnë vetëm idealistët të cilët ishin përcaktuar për rrugën e lirisë. Prandaj, kur del Sabriu për burgut, në Goljotoku, herën e parë, në ishën të përgatitur demonstratave, ne turpëroheshme me bisedu me te për nivelin e kulturës. Prandaj, burgu ishte vend dëshkimi, vend torturimi, ku edhe nda kam vdekë shokën e për burgje, edhe gjatë jetimeve, edhe gjatë vujtës dënimit, edhe me pasoja. Po si do qytet, po të kësha vlerësu në mënyrë të përgjithshme, burgu faktikisht është shndruar në një universitet ku është studiuar thjesht rruga e lirisë Kosovës. Gjashtë vëllime janë shkruar nga të tjerët për punën e tij si publicist. Por si e sheh vetë ai punën që e ka bërë? Në mënyrën më shkurt, telegrafike, do të përkujtoja një kthim, një lëme të një borçe ndaj atyre të cilët ishin me mu, përkatësisht unë isha me ta. Me 44 libra që kam botu deri tash, dhe 6 libra të cilët kam botu për libret e mia, ty përfshi edhe këta 5 libra që I kem tonë, me të shkasniqi, tash heroj Kosovës, Adem Demaçi, po thuj pa krahasuar me kërkend, Recep Mala, me se kam qenë I dënum, Isa Kastrati, dëshmori UÇK-s, Osman Dumoshi, simboli 68. Prandaj të shkruaj këta 5 libra për këto 5 personalitete në proces për informim të opinionit, jam të përgatit një libër për një djalë të shumë të mirë, të mrekullueshëm, sikur ishte Ilmi Ramadani. Edhe unë do ta përgatis një libër për jetën dhe veprën e tij. Të shkruaj për ta burra, për ta veprimtar, që të gjithë përveç Osman Dumoshit, janë shpallën herojt Kosovës. Janë emblemat të Kosovës. Unë kryj vetëm obligimin tim, mas pari shoqëror, që isha bashkë me ta, e dyta, pse jo dhe familjar, pse me jo me të gjitha, po mbi të gjitha kombëtar. Dhe e ndi vetën rahat, e ndi vetën mirë, që mund bëjnë një punë, jo për të përjetësuar. Për arsye se këta kanë fituar përjetësinë me veprën e tyre, por të lënë një gjurmë për bredet e ri. Kur jeni duke biseduar me të, mëkat më I madh është të mos e pyesni për njeriu që ai admiron më së shumti dhe për të cilin hulumton ende me kërshërinë më të madhe, Adem Demaçin. Por ja ngushtuam rrethin për të folur për të. Nga ai kërkuam të na përkufizonte madhështinë e Demaçit me një shembull të vetëm. Do të merrsha 2 fjali, 2 momente. Unë tash jam në kom botue lapsus. I kom shkrue, I kom në botim 3 vëllime, 1240 faqe, që do dalin me 26 shkurt vite që po vjen, kur Adem Demaçi do duhet të bënte 90 vjetë. Rrugtimi Adem Demaçin. Biografia jo, po rrugtimi, kujtimet, burgjet, familje. Do t'i përkuzoj me 2 momente. Momentin, kur në vitin 1975, u dënue me 15 vjetë burg. Qëka kemi thonë fjallën tonë në përfundimtare? E kishte maj 15. Thot kjo qika që po shkruan, e kështë fjallë për datilografe, shkruj. Dere sa Kosova dhe vishje tjera shqiptara në Jugoslavi nuk bashkohen me në Shqipëri, s'ka me pas paqe, as Serbi, as Jugoslavi, as në rajon. 15 vjetë I kështë rezervu. E vesin shokët, herën e tresë kom që e bërë. Pse basa deklarata është fort? Pse mësmi pasha bazën t'i paguj 15 vjetë burgu? Dhe kush më garanton që dalë nesër I gjatë për I burë, me të metën dokumente, kur e kom ledu në arkivin e Kosovës deklaratë e ti që kom dëgju. Mërte dënimin e tretë ka qenë akuza për pushkatim. Momenti I fundit, që të maha të menë, ishte general Shaban Shala. Një burë mrekullueshëm.
kështë punu me bacën bashkë në Këshillin Drejtave të Njerëzit, hala në uniformë të QK-s, e vizituam shtëpi, se në shtëpi i kemi pa ballë për ballë. Hala pa na fol, posaçërisht me Shabanin që si kishte taku gjatë luftës, thot, puna shumë keq për Harkobat, asnjë mundësi nuk e kam me vdek për Kosovën. E shave. Gjithë jetën kam dashur me vdek për Kosovën. Kështë dhe më bashkë. Kësi bura shkishim, i him hak shumë, ty përshi e këta, të gjithë bashkërimtarë të mitët të mdemashët. Prandaj, unë besoj, pa politizuar si të vëtën, shoqëria e Kosovës, shteti i Kosovës, jo ka bërë të gjithëve, mos me numëru, në rëndë par familje dëshmorëve, mos me numëru se po dijen, veterame të gjithëve. Ju ka të burgosur politikë. Ju ka të burgosur politikë ata që sot janë gjallë, e ka nevojë për shumë çka dhe për familjet e tyre. Jam i sigurt që burgosur politikë janë njënda prej faqeve më të ndryshme të historisë sonë. Të nënkuptuar para gjithar dhe mi të gjithat ushtrinë e shtetit shkrimtare. Jetë shkrimi është forma që i flemë së shumti në Vosellës. Por pse është kaq i prirë të lëvizë Lolapsin për këtë mënyrë të së shkruarit? Unë e besoj. Unë nuk shkruaj me këta librat e mi histori, të mirë mi vash. Dikush më tha me pakoma, të s'mon me shkruaj histori se ishte pjesë e këtyre procese. Jo për atë. Pa pata fjalën që për mua të shkruash një vepër për një personalitet. Po e zonë, libri i fundit për Osman Dumoshën. Për Osman Dumoshën është zbulue shtatore në qendrën universitare. Em në vëllat të jenë në mërtu rrugët të Osman Dumoshën. Mund të kushtohen edhe filme dokumentar, mund të bëhet edhe këngë. Megjithatë, atë që ta mundëson libri, as një artë, as skecën përgjithësi, as kulturë, nuk e bën. Prandaj libri është i vetmi i cili mund ta përmbledhësh jetën, jo krejt. Mund ta përmbledhësh edhe me elemente familjare, edhe personale, edhe kombëtare. Prandaj, këtë drejtim, më mërmend që kam kryer një punë të vogël. Në fund, nuk e lam pa e pyetur për aktivitetet e shoqatës së të burgosurve politik të Kosovës, në ambientet e së cilës ai na bëri konak. Nga ku më pas ekëm me një copë historie të mundit për shlirimin e pavarësimin e Kosovës, një ëndër që sot e jetojmë. Qatat burgosur politik ka një mundësi për të mbijetu pse kemi objektin. Objekt shtetëror, kuptohet, të cilën do të merr shumë borx, që edhe me kontributin e vet kryeministrit Hashim Thaçi, kur ishte kryeministër, është dhënë ky objekt. Dhe thash na këtu punojmë të gjithë në baza vullnetare. As nuk kemi mbulje financiare, as për botimin, as për mirëmbajtjen, as për përkujdesin e objektit, që është një objekt monumental. Domethënë, shoqata mund thuhet lirisht mbijeton fal vullnetit edhe dëshirave të nesër këtu. Përndryshe, shoqata çdo lami tjetër, çdo shoqatë jo qeveritare do ta ndërprerë aktivitetin. Ne do thotë gjithë një mbijetojmë të bindur se herë do kur do të hesi vi bugjetore, pse ne kemi shumë për të thënë, shumë për të shkruar, shumë për të evokuar. Shpresojmë